U takuan, me gjithat askush nuk të regoj si qka u bisedua në takimin e komandantë supreme të fësëkës presidentës Vjosa Osmani dhe ministrit të mbrojtjes e ju Macedonci. E këj fundi të regoj se në të nuk mori pjesë komandanti fësëkës bashkim jashari për shkak të vizitës në Shëba. A i tha se informoj presidentën edhe për temat të tjera, por që kërësoria ishte ajo e furnizimit me ushqim në kazermat e fësëkës. E kam siguruar gjithashtu dhe e kam njëftuar që në asë moment asë një pjestar i Forcës e Sigurisë e Kosovës nuk ka pasur mungjes të ushqimit, pra pavarsesh që është stërmaluar kajtë qështja ushqimit në asë një rast dhe asë një det, asë një pjestar i Forcës e Sigurisë e Kosovës nuk ka mbetur pa ushqim, Macedonci pretendon se Ministria Qaj u dheq është ca kilajmeve të rreme, si që është e qështja e dorheqës e ti e deri të këhumbja armatimit, brapat të cilave thot se qëndrojnë faktor të brendë shumë shkaku i fushatës, por edhe të jashtëm që duan ta destabilizojnë vendin. Por është vendës e i ti shëmë si sylla për të cilin u thash shumë herë që po e destabilizan këtë ministri. Ma e mohon këtë, me gjithat që në përosi për ata që të të ndikojnë në format të tila në vendimarje brenda ministrisë mbrojtjes. Dhe mund të me përgjënsit pëllotë, që unë jam dera e cila është e hapur për gjitha ata që kanë që është e Ministrisë në mbrojtjes dhe nuk ko nevoj dhe nuk do të kjetë nevoj, por nuk lejoj që dikush tjetër të jetë dera e vetvendosa post cilës do struktur mbranda Ministrisë në mbrojtjes. Ministri Macedonës i foli edhe për largimin e 119 ushtarve që tha se paga është ndër arsyet e fundit për largimin e tyre është që mundësive që pjestarë e forësës së sigurisë të Kosovës gjenë jashtë institucionet, mundësi që ipën edhe nga kompani private, gjithashtu kemi një numër të malë të atyre që kanë shuar këtë vetë, që kanë shuar për arsye të bashkimit familjarë, pro martesave edhe jashtë vendet, dhe qështja pogës pro nuk ndërlidhet do mos dëshmëresht me largimin Në qeverin kur të ajopë Macedonci është ministri dy që odhesh në fushën e mbrojtjes. Para ti, në kryet të kësaj ministrije është armen mejaj që u dërhoq për arsye personale. Macedonci ishë komandant të UQK-s e pjesë FSK-s, erdhe në kryet e ministrisë mbrojtjes si kuadër i ashtëm e jo partijak.